fost alte curși, vreau părnat, am calion hoș. Nă se nu fă domoseia mea, te fost alte șcuși, vreau mărmeze mărte-n gur. Mă chedene da șuni, mă chedene me vetmi, s-a chedana s-nje picui me pi. Jam ne am po du me vide, këte ma ne fjall me ge, nuk po du me t'fol, po du me t'prek. Me këtëne dashuni, me këtëne me vetri, s'ma ke dhana s'nje pikuj me pi. Jam rral hal po du me vide, këte ma ne fjall me ge, oh, nuk po du me t'fol, po du me t'prek. Hajde! Su afrove as njeshas, dija po marpen me kas. Nata me biseda qata, ma dhintim nuk po mage, s'po du me t'fot, po du me t'prek. Me këtëre da shuri, me këtëre me vetmi, s'ma këtëna s'nje pikuj me pi. Ja me hal, po du me pdek, këtë ma me pjall me ge, nuk po du me t'fot, po du me t'prek. Me këtëre da shuni, me këtëre me vetmi, s'ma këtëna s'nje pikuj me pi. Jam në hal, po du me pde, këtë ma me fjall me ge, oh, nuk po du me t'fol, po du me pre. Hajde! Ska po pin, ska po pin, bukuror se lesh për le, po nguin të moni. Ska ma miro, ska ma mi, vesh për mu, po njën njona, e pas ka fal zoti, me tona, me tona. Ma njën sydin jona, gosën ga Tirona, hajde gocët rina, Prishtina, po ma dun sydin jona, gocën e ka Tirona. Ajde s'pash të rina, oh jak jan nga Prishtina. Ajde! Ska po pin, ska po pin, bukuloshe dhe shpëlle, po njën të moli. Ska ma miro, ska ma mirë, veç për mu, po lunjona, e pas ka pal zoti, me tona, me tona. Ma ljumë sydin jona, gocën e ka Tirona, hajde gocët rina, Jan nga Prishtina, po ma dun sydin jona, gocën e ka Tirona. Hajde s'pash të rina, jan nga Prishtina.
Kristina. Hey!
iskans toj mono e nemse smate aku vals par se premeje stona njerëse ni mi herber e mërtyta bla bla dursta dursë me da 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 oj da dursë ima mone zemë brush Si kulun s'te dole kërkush Da, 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 oj da dush Ima bole zemre brush Da, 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 oj da dush Si kulun s'te dole kërkush Samarava, samarava, ushman shumë zjarin që ka Samarava, samarava, shtune ma shtuke shtama Hajde, po më nështë që arë si vera, hajde se na ki knoqe edhe jam në kalume për sonte edhe ma shumë Edhe njerë për tonë falimderit qëmë knatësip se për tonë kështu se në fillim nuk fillova me ty, fillova me Arianitin, fillova me qiftet Kurse tash këtu momente unë jam me ty, unë e di që një atmosferë mrekullueshme e kam pasë dhe shikuesit. E di që javën e kaluar me kem, Sabiani kryesisht e mor pjesën tjetër edhe nuk ja dolëm as me bo intervistën, ke pak hera e parë prej Shqipnisë, e kuptueshme gjithçka te emisioni i Kafe me Lavin. A pat reagime, ata njerëz që ka u bë mërë së klove së... Që ka u bë, qysh në të pritëm, në ki premtu që ka shumë kongës, një qka thash, jemi bo thashtë shpis, jemi javën tjetër, pra pritë në në rrënë pra televizorit se aty jemi na. Edhe javën tjetër. Edhe javën tjetër. E treta e vërteta. Jo, treta e vërteta e lëmë pak më vonë. E lëmë pak më vonë, pak më vonë, se bomba ja. Po, për na i da tjetër. Shërbeho, ose me energji, ose me natural, me relax ti për ndryshe. Relax, ice tea për ndryshe, unë 100% natural. Vëllet, qysh ka shku përgjithsi, qysh ka shku kjo kohë e pandemijës, dhe më tonë, edhe pse hero hapshem, hero në bëllshme, po përgjithsi dhe më tonë me kjo për ty. Kjo kohë e pandemijës, lab, ka shku sikur për kretë, ashtu dhe për net, dhe folëm pak edhe javën e kalunë në pikat shkurta, po që sezoni që ish, po, kemi punu pjesërisht, jo ashtu sikur qysh jemi mësu me punu në herve tjera, Po gjithsesi, si sezon për flasë, o konë mirë, o konë fritëshme paka shumë, ndërsa për ditë tjera, muaj tjerë, dhe më thonë që dy vite, është diçka që po dihet, po që po shpresojmë që veç i ka ardhë fundi, anë e ka në thonë ka marrë frim kjo punë. Unë gjithë më bëjtojmë ka marrë fundi, i ka ardhë fundi, i ka ardhë fundi, rëdo është zote që definitivisht një me i ka ardhë fundi edhe jemi të lirë. Vullnet, për më intereson pak a shumë e ditë sezonën, që shë ki sezonën, që shë ki data, ta ki data të lira, s'ki data të lira? Sezonën, fatë njërësisht, të kemi të bajgit nga rkume, i falenderoj kretë ata që në kanë besu, në besojnë vazhdimisht në për ditë matë mdojat festave të familjeve të tëne. Shpresojmë që kemi me kalu mirë sëvës i herve tjera, e japi maksimumin tonë, arë sa mundë në ndim, kalu e mizë zakonë në shmirë. Kom qenë dasë me ty bashkë, e di që bërë me kalë, dasë me në kalë. E kalë, mi ashti pitilin, dasë me të pjashti që pitilin. Ta është kështu, në po flasë që ka është, atmosferë patë mu edhe sonë të këtu, dhe më tonë u vrej, dhe më tonë ajë atmosfera, e li mund dasëm qysh dhe ezet. Po, intereson pak, për pos dasëmës e sezones, edhe punëve, të angazhimeve, dhe më tonë me orkestrë live, edhe mbramjeve cilat i këndon live.
Po, vullnetin, sa e dënë realizimin e ndonjë kongë me videoklip, sa dënë me qenë në studio, me, sa e pranën dhe me tonë me realizu një kongë në studio, se zakonisht e ju që kënoni live e keni pak probleme në fut studio. Unë, si do mos, e thom hapta, se dini edhe kolegët e mi, unë në studio kur të kënojmë gushitna, zdi shka ndodhë me mu, po përpishna prapë njërë matë mirë me bomen zirë dhe shka. I kumë realizu më herët disa kongë, gjo që kanë hecë mirë, nuk është edhe që janë keqë, po tash, po më dojë prej masivit që po thuja që ju kryu kjo pandemia, jemi në realizim të tri projekteve jashtë zakonisht mira, e kom një bashkëpunim, një dost tonin, por jo, s'po t'kallëzaj, s'po t'kallëzaj se vina bashkë, s'po t'kallëzaj se vina bashkë, vina bashkë, edhe me na premtu që promovimin e bëjmë të tina, se t'kemi aran. Zohar gatë. E që bune e zirë, qaj, vetë vendosit tretë nere, vetë vendosit tretë nere. Okej, pëllujem, në më tonë pëllujem si surprizë me kërë. Po, pa tjetë. Popullore ajo? Êshtë... E përzime? E përzime, e përzime. Dhe më tonë, unë e këtë stil tamen, qaj tjetëri këtë pak si ma moderno. Ma moderno, e, okej, dhe më tonë nuk është popullore. Pas e jemi, dhe më tonë edhe jemi në Prague Festës, nesër në ndonë prej, nesër është kata me shkurti, është Gjan Valentini. Sa e dashurum? Dikur unë kam pas një vaks. Lab, den kismet. Jo, si janë. Si e? Jo. Dhe më tonë e ki kryat fazën e dashnjës, sa? E ku në kryat fazën e dashnjës, tash din kismet. Din kismet. Në që të nëna jam kërtë njën, thotë, hej, shala e mush me në ljabi. Po, më ndoj kështu, dashnjë din me jep? Bajgi po, bajgi shumë. Bajgi po. Kuj t'i jep dashnjën matë madhe? Pa e tashti, nëse këtë flasëm për 14 shkurtin, do t'a sheha jo që do t'jetë fati jam, kush do koftë. Ndërso, nëse flasim për dashni moralin njërzore, pa dyshim që unë jam shumë i përkushtum për familjen tem, nanën e kom pikë dopt, si kur gjithë tjerë të kuptohet, babin e kom edhe babë dhe haverë, kom shumë jarën të mirë, vlovin e kom vlov gjithë shka, po mëndoj që familje jam e meritojnë për mua dhe unë e përpish në mjullon formën matë mirë, dashunin më të madhe që kam për ta. Okej, unë javën e kaluame ti e din fort mirë që unë te emisionin i kafe me Labin, ju thash këtë komplet stafi jot, ekipi jot që kanë mëshku të Avicena dhe kanë me bo gjithë analizat dhe me këqyu shëndetin. Primar, kurse në fakt, kurse në fakt për atë pikën ton dëptën ti e kini buket me lula që ki mëshku edhe mi ton, mam e doshur, urim e shkurtin, edhe kjo është për mamen, edhe edhe një... Shumë bukra, falenderit shumë lab. Edhe siguraj që këmë të falenderu jashtë nësë. Edhe kjo që në fakt i kishtë duhet edhe mames edhe babes. Shumë falenderit. Edhe ta Avicena pa tjetër për me shku, se duhet... Mosha e bënd vetën, kështë që unë për falenderit edhe rrilisht në labes, se gjithë mund jenë dgashëm kur unë kërkoj të qka e si dhe mos buketa me lula, po kështë duhet nesër e di që ata gjatë tërkos shpërndojnë lula, se njerëzit japin dashni edhe japin lula. Shumë falenderit. Zdita që kam që dhurat, shumë falenderit, shumë falenderit. Ajo është, ajo të ka kryu ty, ajo të ka si edhe një ty, ajo të ka bo kënjeri që i esët, edhe kështë që lula që i edhe prej një kafën vjabin. Okej, edhe e fundit, për shkak se ki me këndu edhe kanga në pikrisht fundit, që ka me qenë kanga UQK-së, edhe në bashkë, kome qenë bashkë me ty dhe kena me përmbyllë këtë kapitull të emisionit një kafe me Labin, po më interesant dhe me tonë, në fakt, të pjesa këtu sa jemi bashkë, 17 shkurti është përvjetori i pavarësisë Kosovës, dhe pelojmë dashë Valentinin, po përkëthejmë dashënisë ndaj këti vendi, ndaj këti shteti që, në fakt, kemi japur shumë qka për me ardhiri sot ku jemi këto. Sa i kënaqën që jeton këtë Kosovë? Shumë. Jam me fatë në shtapësi, jam pjesë e kësaj shoqënie, pambarësisht që kemi të lashe probleme si shtetëri, ashtu, mirë po e dojmë është vendi jonë. Edhe du mjuru kredve këtë fest, une edhe kongën që du me kënu emocionona kur të bëhet fjallë për ushtrinë qlirintore të Kosovës, meritojnë përkullje për i kretë neve, edhe menoj onë, menon edhe ti edhe pa dyshim e din tonë që janë meritorët matë mëdhajt të kësaj ditë që ne egzojmë sëtë. Ne egzojmë. Unë përëtëm urime edhe unë prej studijës emisionit një kohë më Labin, sa e më bashkë me ty gjithë shqiptarëve, këto që janë, ashtë më të e për atyreve të faktë kanë një apër
kontribut, ka një opor gjak, ka një opor ma doshurit e tëre, antarët e familjes tëre, pyoroj me lëzëmër dhe i shala për shpërblehet mundi tëre sakrifica e tëre gjakut tëmve edhe ju, si të mësë familjarët, dëshmorve, jeni sot mirë me shëndet, jeni të gëzu këtë liri, ashtu si që duhet edhe pse ne i përshohim ko pas kohë, sepse jetojmë një vend, ku ndështa kohë po janë shumë vështira, po e shohim edhe vetë se dita ditës po bëhet më e rëndë dhe më e rëndë situata për ato familje të cilat kanë nevojë, dhe zoti se të mendojmë ndryshe, të veprojmë ndryshe, edhe një ditë për ditë ta gëzojmë domethënë këtë shtet, edhe pse jo mos të vinë domethënë edhe prej vendeve tjera, që ne po shkojmë drejt Zvicrës, Gjermanisë apo dika, dhe zoti të kemi fabrika të gjitha të vinë të na me armë punu njerëzit edhe me bepos çka me bëj. Po është dhënshën që po na ikin, po shpresoj që një ditë edhe ata që kanë shku do të kthehen se me të vërtetë ky vend meriton me pas njerëz, me pas gjallëni, na fort gëzojmë për na vinë mërgjimtarët. Japin gjallënin më të madhe këtë vendi. Realisht na mungojnë tonëve, po shpresoj që tu ardh shteti sistemin veti edhe ata na kthehen. Okej. Okay. Vëllet, vazhdo të jaton, unë dhëtë me vazhdu këton, edhe unë dhëtë me bo një ditë tërheqje, kusht dhe tjetë të jara grilli, edhe t'i bënë gati bashkë me orkestrën edhe edhe kështu që shihemi pas pak prapë na bashkë. Rojet e dardanis u qëgë, zemra djaderis u qëgë, zemra shqipitaris Sot e ka ardita, zoti i dalim tokës u qëgë, zemra e Kosovës u qëgë, shpresa e Kosovës Jam shtirim ta Për Kosovën jam dyje dhe gërtime e brazve Kush është rinë, kush është janë, zot atë dhe unë zot me i dalë Pasha qjele, pasha dhe, ljuma s'ka sa jemi ne U qëkë, zemra e Kosovës u qëkë, zemra e Kosovës Jam shtirim ta Jam trojet mi Kur tretat dhe Kam shqiptari Shqip kur vdet, bure nis,
E qa qelin për një vis Për Kosovën jam dyje Dhe kënë time e vlasve Kush është trim, kush është jak Zon atle, unë zon me i dan Pasha qjele, pasha dhe Ljuma s'ka sa jemi ne Pasha qjele, pasha dhe Ljuma s'ka sa jemi ne